Banorët e fshatit Çukasiri, njësia administrative Alkaj, patu një takim me kandidatin e koalicionit Bashk Fitojm Eduard Sharka. Zoti Sharka shpalosi programin e tij përpara banorëve, duke u fokusuar kryesisht tek programi për zhvillimin e bujqësisë dhe përmirësimin e kushteve të jetesës në fshat. Ne ju ofrojmë një program i cili ndikon drejt për drejt në bujqësi. 10% e buxhetit të bashkisë Lushnjë do të shkojë për skemën vendore të grandeve në bujqësi. 8% e buxhetit të bashkisë do të shkojë për dëm shpërblimin nga dëmet e shkaktuara nga fatkeqësitë natyrore. Do të krijojmë bursën e çmimeve të fruta perimeve për të mbrojtur fermerët, tha zoti Sharka. Për bujqësinë do bëjmë tre gjëra kryesore që nuk janë bërë asnjëherë në Shqipëri. Unë programin tim e kam shkruajtur dhe do t'u jap juve në flet palosi gjithë këto pika që do bëj që nesër gjithkusht ta ketë në dorën për kuaj llogari. Ke shkruajtur këtë pse s'ke bërë. 10% e buxhetit të bashkisë, që është 13 milionë euro në vit, 5 vjet e fundit bashkia Lushnjë shpenzon 13 milionë euro. 10%, 1.3 milion euro do shkojë subvencione për fermerët. Nuk do jenë si këto skema që bën qeveria, por do jenë për të mbështetur të rinjtë. Që ta dini sot, në rast se një njeri shkon në bashkitë e Greqisë, në çdo bashki, edhe thotë që unë do merrem me bujqësi, ka 60.000 euro në dispozicion. Që të blej traktor, blej vegla pune. Ne nuk e bëjmë dot atë, ndoshta duke marrë fonde nga Bashkimi Evropian mund ta arrijmë dhe mund ta kalojmë. Por do bëjmë diçka me ato 1.3 milion euro, një njeri që do vit thotë unë merrem me bujqësi, do i bëjmë tre dylimser. Vlerësimi dhe kompensimi i dëmeve nga fatkeqësitë natyrore në bujqësi. Kush ka qenë Greqi nga ju e din që po të bjerë breshnjë ato gëzojnë, sepse i marrin lekët kokrë në kokrë të prodhimit vlerësuar, edhe çaska ka breshnjë i shesin për sa të vetë. E njëjta gjë do bëhet edhe në Lushnjë. Projekti jonë është çdo njësi administrative të ketë një skrep apo fodron, ketë një makinë veç karkuse edhe një rullë dhe të rinë 360 ditë në komunë. Në komunët që janë këto, edhe një skrep nuk i mjafton për 360 ditë. Sepse do pastruaj kanale, do sheshoj rrugët dhe do... Unë kam për detyrë që ti pajis njësit administrative me këto tre mjete, me dy rroga nga 600.000 lek apo 700.000 lek mekanizatorve, që të jenë të interesuar për të bëhet punë, dhe të kontroloj atë që do jetë administrator këtu. Dhe tyre ime është dali herë 10 ditë, kontroloj pash groba në rrugët, të tres që se ke bëhë, se naftën e ke, mjetët e ke, qafullën e ke par racion, se nuk i ke reguluar, sepse njerëzit do të hynë parcelat 12 muajt vidit për punuar. Gjatë bashk bisedimit me kandidatin e koalicionit bashk fitojmë zotin Eduard Sharka, banorët e fshatit Çukas i Ri, ngritën shqetësimet e tyre të zvarritura në këto 16 vite.